Mesazhe hynore. Arka e shpëtimit, pjesa e parë. Historia që do të tregojmë tani nuk është e panjohur për ju. Megjithatë, veç asaj që për ne është e njohur, ka edhe diçka tjetër që injorohet nga shumë veta. Ekziston një simbolik mistike. Ndiqeni me vëmendje për ta kuptuar si duhet. Një njeriu udhëtonte nga Jerusalemi në Jeriko. Rruga që spriste nga lartësitë e Jerusalemit kalonte në disa vende të ngushta dhe të rrezikshme. Teksa ecte pikërisht në këto vende, pa të dilnin rrufeshëm prej shkëmbimve hajdutët. Ata u sulën si korba mbi të, e goditën, e shveshën, i rëmbyen çdo gjë që kishte, e plagosën me tërbim dhe e hodhën në një cep të rrugës, të mbytur në gjak që të vdiste. Pas pak një prift jude, kaloi pranë vendit të krimit. Ai dëgjoi rënkimet e të plagosurit që të këputnin shpirtin. E pa teksa luftonte me vdekjen. Nxiti kafshën me të cilën udhëtonte të shpejtonte hapin. Këtë e bëri jo për të ndihmuar njeriu e plagosur, por për të ikur sa më larg. Pak më vonë, në këtë rrugë shfaqet një udhëtar tjetër, një levit. Një njeri që bënte pjesë në personelin shërbyes të tempullit. Edhe ky pa bashkëkombësin e tij shtrirë për tokë, duke rënkuar prej dhimbjes dhe tmerrit. Një lloj si i pari ikën me vrap për të mos e kthyer kokën mbrapa. I plagosuri tashmë kritikisht i dëshpëruar, reshti thirrjet e tij të mekta për ndihmë. E kuptoi. Do të shuaj në shkretë të tjirë pa pasur njëri pran vetes. Por, nuk ndodhi kështu. Pran ti u shfaq një udhëtari tret. Nuk ishte vdekja që po priste. Ishte një njëri kësaj bote. Ai u përkull, vështroj me dëmpshuri fytyrën e plagosur e të përgjakur. Pa u vonuar, nxori prej trastës vajin dhe verën që i kishte me vete. Me verën i pastroj plagët, kurse me vajin i qetësoj dhimbjet. Pas kësaj, grisi robat e veta dhe i përdori si fasha për t'i lidhur plagët. Çfar gjesti fisnik. Sytë gjysmë të mbyllur të të plagosurit, vështrojnë shpëtuesin e ti. Është krejtësisht i panjohur. O, nuk është patriot i ti, është samaritan. Samaritani i mire përqafon, e ngre nga toka dhe me mundime e vendos mbi kafshën e tij. Nisen, i plagosuri psherëtin i lërtësuar, kurse shpëtimtari i tij, duke ecur më këmb, qull në djers, e ndimon të ri drejt dhe e vëzhgon. Më në fund, arrin në një hanë. Samaritani i mirë qëndron tër natën te koka e të sëmurit, duke u përkujdesur me gjithë forcat e tij. Zbardhi dita e re. I plagosuri merr frym lirshëm, ia ka dalë mban. Për të siguruar përfundimisht shërimin e tij të plot, samaritani thirri hanxhiun, i dha të hollat që kishte me vete dhe i tha: "Të lutem, kujdesu për të sëmurin. Do të bëhet mirë, mos të të vi keq për shpenzimet. Për çdo gjë që do të shpenzosh më tepër, do të paguaj unë." Thank you.
këtë shëmbulltyr e tha Zoti për të shpjeguar porosin e dashurisë ndaj të afërmit. Por, në këtë areshtë atë mrekullueshëm, në mënyrë alegorike shfaqet edhe një histori tjetër dëmshurie e dashurie. Më karakteristike e gjithë shekujve. Le të kërkojmë simbolikat që kanë lidhje me këtë ngjarje. Shëmbulltyra flet për një njeri që ra në duart e hajdutëve, cilin ka ndërmend kur na përmend këtë njeri? Çdo njeri mbar njerëzimin. Cilët janë hajdutët që keq trajtojnë njeriun, e zhveshin lakurigj dhe e flakin gjysmë të vdekur në anë të rrugës? A munden demonët dhe pasionet të quhen hajdut? Sigurisht. Çfarë bën një hajdut? Ai godet me egërsi viktimën e tij, i merr çdo gjë të çmuar që ka. E lidh apo e vret. Edhe pasionet e ndryshme. Lojrat me letra, dehja, inati, smira, imoraliteti e të tjerë. E vjedhin paqen dhe mirësinë e shpirtit. E plagosin thellë duke e çuar në vdekje shpirtërore. Po cilin përfaqëson Samaritani i mirë? Ai përfaqëson Zotin. Ju denjë të quajtën me talje kështu, por vetëm ai ndjeu dhimbje për njeriun e plagosur. Ai u përkull me dashuri të pafund mbi njeriun, u përkujdes me dëmshuri, bëri çdo gjë për ta risjell në jetë. E me që plagët ishin të rënda dhe i sëmuri donte kohë të shërohej, ai e çoi në han duke dhënë disa porosi të veçanta që të sigurohej për shërimin e tij. Çfarë simbolizon ky han? Është kisha e tij, e cila mori përsipër të kryej shërimin e njeriu të plagosur prej pasioneve. Përse e shëmbulleu kishën me një bujtin? Sepse ajo i pranon të gjithë njerëzit, i çlodh në rrugëtimin e tyre. Nën strehën e saj, njeriu që ropatet nga mundimet e jetës, gjen çlodhje e ngrohtësi. Për më tepër, shohim që kjo bujtin është edhe një vend shërimi, spital ku njeriu i plagosur rifiton fuqin e shërohet. Kush shërben në këtë spital? Klerikët. Ata kanë përkujdesjen dhe përgjegjësinë brenda kësaj bujtine. Shumë ikona janë përdorur në mënyrë alegorike për të shprehur qëllimin dhe natyrën e kishës. Në një rast tjetër, do të kemi mundësi të thellohemi në kuptimin e veçantë të tyre. Sot, do të kufizohemi vetëm në dy prej tyre. Në ikonën e vendit të shërimit të shpirtrave dhe të arkës së shpëtimit. Le të shikojmë se çfarë lidhjesh ekzistojnë midis një klinike, një spitali dhe kishës. Në klinik shkojnë të sëmurët, edhe në kishë ka njerëz të plagosur nga pasionet e dobësit. Dhe ashtu si në klinik ndodh kacafytja midis shëndetit dhe sëmundjes, edhe në kishë zhvillohet betejë midis shenjtërimit dhe mëkatit. Dhe gjitha sa ndodhe në gjirin e saj nuk janë të shenjtë. Por përpjekja e kishës konsiston në ndihmën e saj për këta njerëz që të ecin drejt shenjtërimit. Në spitale përdoren metoda të caktuara shërimi, mjete të ndryshme, ilaçe të shumta. Edhe kisha ka mjetet e saj, mënyrat e saj të shërimit, ilaçet e saj. Cilat janë këto? Misteret, mbledhjet adhuruese, predikimi, katekizmi e të tjerë. Besimtari e vendos shpirtin e tij në rrezet dëpërtuese të fjalës së Perëndisë. Dhe mendimin e një shpirtërori të sprovuar, përqendrohet te mikrobi i mëkatit. Për më tepër, përpiqet të gjejë se si mund të luftohet ai. Në disa raste përdor edhe bisturinë e vet për pastrimin dhe heqjen e gjymtyrës së kalbur me rrezik për jetën. Nga ana tjetër, bëhet një fuqizim i gjithë organizmave që janë të stërmunduar nga hemoragjia e plagëve që shkakton mëkati. Bëhet vazhdimisht
transfuzion gjaku. Ky transfuzion bëhet me gjakun e nderuar dhe shpëtimtar të Zotit, me misterin e falënderimit hynor dhe të kungatës. Në spital nuk përjashtohet fakti të sëmuret mjeku apo disa infermier. Por kjo nuk duhet i bëjë të tjerët të mendojnë keq për punën e tërë spitalit. Ndaj nën punësit e kishës, të vegjël apo të mëdhenj, nuk përjashtohen të paraqesin dobësi. Por kjo nuk lejon të bëhen komente të ndryshme. Përkundrazi, me shumë dashuri dhe mirëkuptim, duhet të jemi të interesuar për ndihmën dhe shërimin, e jo të publikojmë sëmundjet e të sëmurëve. Ikona e spitalit tregon vetëm disa anë të qëllimit dhe veprës së kishës. Për këtë arsye, le të zbulojmë dhe disa aspekte të tjera të veprës së saj. Disa e përqasin kishën me arkën e Noës dhe e quajnë Ark të Shpëtimit. Këtë ikon simbolike e shohim të pikturuar nga të krishterët e parë të katakombeve. Në pjesën e dytë, ne do të flasim më tepër rreth lidhjes që ka midis kishës dhe arkës së Noës. Dëgjuat emisionin Mesazhe Hynore. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.